S'do ta besoni si duket sot Ofelia e Mike dhe rivale. Dikur bashkëshortja e Luis Fonsit, e divorcuar nga ai kur ishte me kancer. Për ata që kanë ndjekur telenovelat latine të fillim viteve 2000, të transmetuara edhe në Shqipëri, aktoria Ada Marie Lopez me siguri është një fytyrë e njohur për ju. Ajo është bërë famshme në vendin ton falë rolit Ofelias në telenovelën Mike dhe rivale, ku aktronte rolin e një vajze të sëmur nga sida. Por si është sot aktoria e famshme? Pa kush nga ju do ta njohë sot, pasi bukuroshja trup vogël sot ka shtuar mjaft në peshë. Lopez tashmë është nën e një vajze dhe ka një martesë të lumtur. Por ajo që do t'ju lërë pa fjalë është se në të shkuarën aktoria e njohur që sot është 46 vjeçë, ka qenë e martuar me yllin e muzikës latine Luis Fonsi, i cili vitin që lan pas çmendi botën me hitin e tij Despacito. Dyshja është martuar në vitin 2006 dhe është ndarë në vitin 2010. Kohë kur Lopez ishte në luftë me kancerin e gjirit. Mësohet se publiku aso kohë kryqëzoi Fonsin, pasi ai e la atë vetëm në një periudhë jashtëzakonisht të vështirë, por duket se gjërat më në fund janë kthyer në normalitet për aktoren e famshme, e cila sot është moderatore një emisioni televiziv mjaft të njohur në Meksikë.